është ndër fshatrat e Kosovës që njihet për të mirë. Fshati Dobërçani i komunës së Gjilanit njihet si fshati më i pastër, ku banorët kanë dëshmuar bashkëpunim të rrallë për të mirën e fshatit. Derisa njerëzit ja ruajnë bukurinë me kujdesin e tyre për këtë fshat, natyra ja ka falë një pasuri shtesë Dobërçanit. Në këtë fshat kanë gjetur vend burime të ujrave termominerale që përdoren për shërim. Aziz Dermaku është një banor i ardhur në Dobërçan, qysh në moshën 3 vjeçare. Ai tregon për vetit shëruese të banjës, derisa thotë se banja shëron rreth 19 sëmundje. Këtu në Dobërçan dashën 1600 shtëpi. E kemi punëtorët që lirin bërdogën në përkaton. U të i kanë ndreqen të ere të dobrasen. Dhe na Petrovcin e kemi, dhe ajo është katon dhe gjysa Petrovcin është me Dobërçan, gjysa është me Kamenisa. Që i ka 10 vjetë, që u marrua e va. U konë qërash honë ja aty. Kanë pjekë qërash, dhe na kanë blek, dhe kanë marrua banjë. Tërë në mos që shita shliron kjo banjë. Për ashtë për vesh, për thati, për këtë smuja të ashtë. Kanë marrë e ka kontrolu në Gjermani, tërë në mos që shita e ki lash këtu. Madje, a i tregon edhe një ras se si një person ka gjetur shërim nga banja e Dobërçanit. Një plak i Malisheves, u konë e kanë pru dhekt për Gjermanijet, e kanë gjujtë në baj, edhe u qu e plak, 104 vjetë. Edhe kur ka shku të shpia, sa kësua lenë u shku. Shumë është baje fort. E raportet me zbanorve të Dobërçanit janë mëse të mira. Ndima për njëri tjetërën është e padiskutueshme, sa herë është nevoja. Në këtër kreti kemi lartëni lakën mirë. Nuk ka ma mirë hesh me katunin tonë. Pa me ndekë, ndarë, në këtë kemi mirë. Fukaraci është, i qojmë pare, mlidhme të gjamija, i japëmi ka... Sa s'ke kemë mundësi, i japëmi e i qojmë në shpejë.